Meta je kuć. Medi šo, laš koji te otpusti se full skrepa jam. Pitanje da. Porazikajmo. Dardia i shive. Full loot jem. O, ma fi zat zotit. Bueno, adhe mas meje. Let's go. Qatë e këm lootin, e, qatë ku jetërim ti? Ta gjeta. Bueno, merja. Merja dhe pistolën këtu me baskia. Merja krejt, edhe të tesh atë veshi. Lemi tesh, bëna vazhdo. E je goti. Edhe pak? Edhe pak? U kry. Vazhdojnë. Ka gjujtje. Po, për shpra të rima. O, tash. Ik njët, ik. Se i dopu, ka i dopu. Veç ik. Po, pa shaloj të t'pushësht jo, po shaloj, ne. Tuni. Po, të bono rejsh të kem. O, lak. Kjere lak të? O, më shumë gjithë, më. O, maj, që zdinë dhe të. Që me kishin po të kohë, dhe të tjelë, ma të të vrajë. Kjere, ma, shtërëngo, ma, tëre. A ma kini morë të rëgobin? Pe, hajde me. U regullu! Jo, së regullu alo. Po ma që dje, ku kodin të ashtu zhëtë. E, të ashtu duhet man kodin. I klehte, aldia. Vynë edhe një klopë, për me maru një shtrata, kini? Qati o rëgullu shpija, a me kërë. Spam. O është ja bëllë të e sa të voglja. E, për ja shkruj kodin, për ta shkruj në telefon, Dardi. Haj. A li në këta? Ti lojmë njerë se anë të qëtu, ik pak. Shparejt i kërë, njerë, dzevë, pukë, dzevë. Falimin njerë se të njerë të ljubë të ha. Na vyjnë man me boss tonë. Slepa varejtin. Mama, ej. Ha, dru. Jasht, a i dalim. I dalim. A, take. Kële din. Me motor. Po, me motor. Farm. Po, e për kërë shtë e mështë. Mo, herë dhe gjithujt. Ja, kërë shini. Ja, për kërë rokë. Ja, kërë rokë tre. Po, pëse pëtë zunë me përë të gjithë.
A doni me ble lojën atë e për lirë? Atëherë, kjo video është sponsorizuar nga Eldorado GG. Vendi më i mirë me ble lirë dhe ka siguri të madhe. Mundeni me ble lojën atë ndryshme si për shembull Rastin. Po ashtu, mundeni me ble moneda të lojën atë ndryshme si për shembull 1000 Robux për vetëm 4.87. Apo 1000 V-Bucks 899, gjithmonë duke përdorur kodin për zbritje. Eldorado ju mbulon me shits të verifikuar, domethënë nuk ka rrezik. Gjithçka është mbrojtur nga Eldorado dhe ekipa për mbështetje 24/7. Duke përdorur kodin TEMTRIMO, keni zbritje dhe mundeni me ble edhe më lirë se lirë. Thjesht duke hapur një llogari, zgjidh se çka do më ble, klikoni këtu për ta përdorur kodin. Linkun e keni në description. Faleminderit Eldorado për sponsorizimin e kësaj video. Dedosh! Shumë larg e gjujt e bre man bre. I kam boz mate, se kam morë, me dhe dru. E ki gjujt larg man. Unë e po ta di bi. Shri dirë në qile kanë lorë. Mate, bo një morë mate! Mate, që të qëton gjyks? Pelojmë qëtonë për ma vunë, man. A ka klofë, man? Stonë për gurë, që më ka shohë, gurë. Une, mi bu, dhe dhe pjeqëm. Dhe pjeqëm, dhe pjeqëm. E, a ku. E kimë kimë për pojë, rrujë. Dali. Po, se di, jo. Jeta, t'vika s'ti sofrë, o kem mjë të përpikes! Po, me të sërshë! Ej, more lo, eje! A i mjëti edhe mojnë lakë. Matej. A kej mjëti si kam... Dedër. Bravo, a kej mjëti... Full loot, mate! Por zonë! Oh my god! Pasha lo, ej! Ku, mate! Ka dridhë në jam! Ja ka e trosë. Pasha zote, mate! Shkoni maj, shkoni maj, vanu. A ma bëna i bek t'i bët nga të të të? Duk, vanu. Ja mora, senet juve si ja mora, vish pistulli ja mora. Për me mljadë dhe nej. Ku, mate? Ika! Ikë mbaz. Ja, për bëndu, pa dojnë palidi një, shumë palidi një, hasi s'kate. Mate, ma mirë si deke ti, se sa une se... Po, mirë, ja, ku gjo s'ko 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 s Jashtë e ki mund është me mytë, mund është me jamoshit kalash, nëse e mytë. Për një mea? O, valoj! O, kam gjumë, o, shi gjithë. Dhe, ua, ty herë më roki për i porto koka! A, dy herë shëtë gani e roka steki, atë dali. Waaaaa! Po dolim krejt, bash. Me kërë, kërë, me kërë. Po, dhe i ky me kalje, ne, me kalje. Kërë? Ja qëllje? Ha? 2-3 veta i ki, unë e s'ko marme. Kër te mytë, më sinë basta unë e fi, lej. Ja. Silo kishe. A peshe? Ja, shtu t'i ka shkaj, shpa kërëve. Pesho. Ku? Dhe, do shë një, po edhe një Tomi e ki që aty. Ruj, bo në ruj, tepema ma dhe është Tomson. Si, mbra, pa, qëti, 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 q Bës mullet me kolon e shokët t'i kujtën! Bra, bre! Jebje, bërë, dretë, jebje, bërë, dretë. A mund është me morë, që të Tomi ko? Bono? Pa. Në tokë, haqë, që ko e ki? S'kom t'lu, haqë, një. Kajni, sok, që unë t'jadë. Shkojnë botë, shkojnë botë.
dhe një golf address edhe një otardi. Dim. Dead bro, edhe një. Naked Andy. No. Jo, what? Ku sa njeri dardi? Oh, e kam bo, i shumë njerëz dardi, shumë. Oh my god! Sa njeri dardi. Isha o lapshtoj. Me shikjet dhe razi një. Demon! Pse Lisi? Hëtë të të dure dhe që të! Ej Lisi, se të jam ja fut! Sa njeri! Dead, myta! Po, s'ka norme! Kjetri marrë po, e ku myta, ku myt, ja, ku myt! A, dhe se full është kjoj! Full! Kur zoti, edhe një ekin t'ja pa shal, mojtre! Shpejt, merë, ja merë, merë, bënë, shpejt! O, ik! Bënë! Ik, po, pëse, i bitu me katër! Kem godi! Shpejt, hadë, ka un! S'par vot një kom dek, nga unë! Cë! O, me kryu më kangoj! Hande! Im! Këtë lutin e kem na, mate! A e mura? Po, krejt! Se në derën dhe ku, da ki... Sa kalosha e kini? Sa kalosha e kini, mate? Ja, shtë është njëmë dhe këtë. O, vesh një jo... Pluma surin, gja, what the fuck... Duhet me dal. Së kini mur kalosha? Njo, kam një kostuma dhe të ljatë. Ha, dhe bënë atë. Dhe shpak. Dhe të e ka bazën. Allah, hilja shkoj t'ju folit dhe tëmë. Prima? Njërë t'ka ardë, dali. E di. Ta ku myt, une. Njërë dhe kalash është njëri, e myta? Po, e myta, nalë, waterpipe po konë, shotgun. Edhe një tjetër qëj. Dardi, dy dibia i ki qonja në bazë. Jo, të më shumë t'ka dzova, që pëta gjuj një. Ha, dzova. Se na vynë që të divirë. E shumë mëre, për shumë? Me ishtë tu? Ma mëre se si më ka mëjë. Ka du, ka du rikë, si të si dje. Mo! O, që për taj mingi! Hit. Qëfar taj mingi më... E, që kypa, snipa, hypa! U hypnat. Qëka është mërë punë e shti taj mingu tem? Pashallon, që keba kryta njena dhe njeni! Dead, krejt! Po shrepe, jamar lutin. Për mi, shko, mlivis mlel lut. Që kis pa asen? Ja, nalë. Ka bona nervoz me si timing të mutit breja shifësha timingin e nëndë. Shushuj, tërë, mej do t'i bia dhe birë nëse ki ekstra nëjësën. Tu na njekin, ha? Jo. Ku që sa një i det? Që t'bazë ku kanë të e bo, që t'te kalli. E kalli, qërë kalli, e. A shkujm? 320, dardi. 100-320? Po. O kanë anjek, o kanë pushin, do më thonë, për mas djem. Runës se kanë me orë qëtu. Apo vjen sytrim? Qërë vjen, nalu? Një dero qëtë rrujë. Oh, shit, ku jeti trim? Jem të gurt, nalë. Kur zhujt jej? Aj, enemia. Dy i kom. Apo muti. Ja, trim. O kanë vinë, një e bëjt i lit nështë. E bënd ti një... Një moj lak. O qësh, pesho, më dak. Lid jem. A di ka? Po. Sa hita bre, shumë hita. Mas mua. E kom rok njerë. Bona nga dhe. Tu na bo rejt ardi. A thash bre trep qënë tu na bo rejt qëta, a thash? Tu na bo rejt. No, me altisës po kom kaloshe në jerë. A thash trep që kanë na bo rejt. Po ku jash bazë, shumë njerës. Të luftu më. Ja, mërë. O, të luftu, dardi! Mom, shire din! O, së më isha me hip. Ku janë ti dalë, se kom dibi? Si, ty mytë është, ty sakatu njeri, ej. Ku? Djatë.
A mu i mi dojnë. Ko, del, jet. O! Kush është qëtu? Unë, unë, majde. Ku është? A këta ne kanë prishë qështu njeve? Po, po, ku, ku, të cila shpi? Qërë, të shkë shpia drejt me njeve, nishin e dhe. E qësh me ina të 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 E pa në qitë edhe një derë shtu po, shtu e rrujë, që e mora një armë? Bra, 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 pe ki, bra, po! Net, një net! Tu i kje të qërë? E myte? Shtu ofër me e një... Një kalash, të mësën! Trem net i ki! E myta? Më cilin! Me kalash! Dead, dead, dead! O bënë një mojë, bënë një mojë, baba në unë në qëmë. Unë ka hëllë. Dy armi i kam, përshkoj mi qëmë bëllë. Rejtë aty në alë. Dy armi i kam. Me njëri. Ti shkënë të më shtim bëllë, stëmë. I përshia pa ma. Ishtina! Bra, bra, please. Ta si fësha lëptuopi, ne ne ose qa kam vinë lëptuopi më të. Gjuje, gjuje. Brava, e mëjti, e mëjti, e mëjti, e mëjti. Qelim? Me alti. O, i ka shërru, va. E mëjti atë me alti. Qati bana, e mëjti! Bra, bra, si më ka vijim, ka vijim, ka vijim. Po, shëtë kanë trapi, mere lutin, dardi shpej. Vish më s'këtë që aty, më s'këtë që aty. Ska lijo, se kemë edhe një derë. Dardi... A, dibi, o zërë. Dardi a i morë që ato sene. U veç pak! U da dibi, rrënë o djem. Dardi tu shmi marë. O, armër e ka, veç më s'këse se të mirë. Ma qëjo, ma qëjo. Ma, Dardi... E njëta një merdhe, me alë tijere, vëllë bërë njëta një, që ka me bërë. Ka dhe në dhe sekonda, që me shumë se sekonda. Ku gjeta, pashaloj! Po bëna i gore. Pashaloj! Qërë me din, qërë me din? Hade. Ku je, mor? Qa? Qa full? Qërë mërë kalash kam? Ja, bre. Qërë, qërë, se zdi me iun, ej! Gjuma se iun! Mërë, se zdi. Kalash ki tjetë, bra. O hip të rëmi, vë pëse fe pon shëllaj. Bravo, Dardi, Allah. O, soba, hona, Allah. Ka dirë është. Po, të në thy! Po, parë mas ty një ame. Ja, vime në një, kërë. Kële të rëmëm, shëllë. Të në thy janë! O, hasbat të gjinë, ja. Dardi, vish kime në e ty, po, man. Vigi. Azmat e kënë gjatë. Mere që DB, bëno. Moj e ndurë. Nukom që ka me bo. Na kanë hi, na kanë hi. Hini na? Po, a e gati mi a kërsit, bëno. Vesh pak. Na, na, moj e ndurë të një ndurë. Më vynë një minut. Duhet me mytë se u shku me morë sa qëllat, bëno. Moj e bërë buqat pion. Për s'ka lidhe, bre. One, jem ka kalej ka gaz të ishën, dekësha, dekësha, mës dekësha mirë bërë. Klosë, shtrim. S'munër se nga kohë neve. Krësbu, konjoni. O ka bejt mërë me krësbu, mërë pa qëfar krësbu i mërë. Krësbu, tre veta jenë. Dy me orë, një me krësbu. 15 blume i kom të ardi. 15 blume ati mjë gjarë. Një unë. Gjarë. Në në më të qotë a vecëm. Lis, lis në i krësbu. E, bono, duhet me qitë edhe një derna. Me mujt me qit shpejt. E qesim, e qesim. A desu një e bërë që përra! Dev, në e dera, në e dera, bravo. Nua, nua dera. E një? Të mësëm pa ta? Po, semi! Nice! Bravo! Mësëm, mësëm gëtë. Uuu, let's go! Aja, o keni dhe i film një, o keni dhe i s'yna. Kim plumat semit sa dush, man. Për para dhe hasmotin e keni lërgjë. Push! Më shënë në desin, gjatë të kini! Gjatë të kini, pashë! Erdhaz mati, me tori nga vynë shumë, se... I bre? Qe për qësë... Pishu i qështë.
Na kanor, na kanor. Azmota. Tu na bo re darti. Po vallai. Skada, skada, tani, tani. Na pressure, na pressure. Kreta. Duhet mi dal kur ti harxhon i kitat pluman Thompson. Jo do na prish derën. Na prish, o kena prishin. A je goti? Vesh pa. Na du fute. Hajde. Prit 10 sekunda, ta qas t'ndje. Ka nërë kontër. Prit, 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 6 sekunda, dhe pak. I ka nërë kontër, GG. E goti? Përse ja biti me kodi, ej. Shem ka mëj me qitë t'dje, përse. Pa ire. Ka përse në njëre, pa ire. Qita t'dje, mo! E mi ta një me mendimi i pat. Bravo, bravo. O meta. Ru, ru, ru. E mora divin. Bravo. O ko meta. O, i ka nërët kontër. Muuu! Njërish. Prit, prit, prit. O, s'di me ypen, bro. Ru e bënë. Rimo. Qite, qite, dje, qite, qite, qite. Qite, të jam atëpejt. Bravo, bravo, bravo. Për 6 sekunda, mbi, 6 sekunda. Që të netë është azmoti, që të netë është. A shpis, ja, më zdeni, ma. Merë, merë, dibin. A je goti? Jo, a di pse? Që është ashtë të mytë, një ku që thomë une. Tre, se që thomë. Dilin djatë e ki, djatë e ki. Qinë onë? Qëre. Dëvi mytë, ja. Dete, dete. Bravo. Nuk di me hypa tje, ej. Mo, tardi. Se e marun e lipi. Hip, hip. Nonën e djatë nalt. Ja, që që qarë ma qenë, tu. Bën ja bus një një tjetin, merë mor që shtë. Zdime me hip, tje e budala me ti. Merë, që, që, që. No, më dropi. Ajt, bën e bus që shtë një. Bën e bus një një tjetin, bën e bus. Ik, ik, sa ipa, ik, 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 lak, ik. Ajt. Ipe, arin, u. A ki ormen? Apo del trimu me i dëse e nishtu të? Tomin, apo? Jo, jo, dhe tjera. Qërë, që ku jam mëne? Pi dropi. A mërë e Tomin, ti, bono. Eshtina, eshtina. Mirë, bro. Ku e dardi senet? Ku? Unë jo. Ku vishë e në? Ap një dibi? Një gëmë. Mosh në full, armë kem, pa pluma s'kem fort. Unë një armë. Ashtu i të gjithë. Apo, o qa që mëjti, oke? Qashë fortim, ke, lui, qashë. Ma ujki, ma, mare masë. I qim nonën di bia, e marrone tash. Hatë të baba. 3, 2, 1. Ta qime! Bravo! Oh my god, full! Ik, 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 drëmi ikë se mas të ishtu e mënë, ej. Merë, merë, ik, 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 ik. E mërë lutin, e mërë. Ku e kem bazën? E mërë lutin! Po, po, po. Kur pas të spëndinë në një shpejt, në të arrojë, flisht. Dardi ku marë pistola, semi, pluma, dibija, 3-4 dibija. Një, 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 dëna. Boni më resko. Ku njeri? Arm, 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 arm. Ma bërë, dhe këmës. Nësë së kam shë, së të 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 të. Mrëaa! Në shumë nga? Me së shpat! Me një revolverin tuk, qërë? Moj e ndur revolverin. A kine e pjum shutgonit për vishë dhe... Tomin e kom, e kum gjithë Tomin, ka lashin! Që gjithë. O, bonet një bërë ekstremë të fërë. Gjem. A, për i morim ka i qësi edhe për dollin. Për dollin për bojnë farman. Do, jam morën fërë. Pa shas zote, ku t'ja nisi me kuptu luen ma shumë, ku t'e bujnë bazën ma t'move, kini me po. Pa dolim. A ti me redhë në një hildë të nëjsen, a ju? Unë e kam hildin, hajde dolim, bojnë farm. Hajde.
E kemë më të shorën, së rrë. Po. I edhe i dje se nuk jesh dash, së rrë, hajde. Këm duhet me bërë diqka. U ka farm. U s'pas ka kërshirë. Ane që nina. Ka, hadë, hadë. I co vajkim? Jo, po shkojmë një që atje mbërë, se ka farm shumë. Ne atë lëftuaj, apëshen? Po. E kështë i mjë që atë të, nëse gjyë, ma. Para derë është. A e mjë që bro, a shkojmë. Kujem dhe, paj. Pret. A i shkojmë, ha? Ku je? Dead është. Je ka për hego. Po, alloj. Me njën krya? Ves njën krya. Ka push edhe njën në majt me kali. Ani apë ma, bon holda, qësh? Po. Qëra që tjetë, qërë? Headshot aj tjetëri, nal. Dead. Jo dardi edhe një. Mas metalorit, që ku po gjuje? Dead është, double headshot. Shko boni se ka hazmat, nduket ka armë, mirë. Apo, që gjithë, dy në dekër shme. Arushki, ej, rruj. Mirë. Ja mora, pikeks mirë ka. O, 20,000 dro! Po bëne i gore. Masha Allah, 20,000! O, let's go! Oh my god, e stikim! Edhe kjo loot. Me i duhet. Oh my! I kimi. Hade që tu nalt, hade. Mos shko një një. Naked. O, GG! A shkujm boz, man? A ikim, a kthejm, po është zota. Po që e fishta luti qëto, azmat, ka boz. Haj. O, semi mate, qi gji. Qi gji, a? A ikim. Come on, mate. Mere farin, nik ma shbeti. Jo më shkujm bash. Hade për shkujm bash, ha. Gji gji, man, kem godit. Hej, a di sa lu druti kom? Komplet rena t'i vushën me drujën. Drujën? Mate, ik njët pak. A dhe mate si i krymë. Sine në gjërbi, mate! E bona. Bro. A dhe ik. Personal, mate. Ja, mirë, pëtua. Jëmë t'u mushë për s'puna në zanaj kushtjetë, tash. Ka mundësi, rruje. Me në këthesën të majtë. Në rrëtë e lakë e dhe. Mirë, me. Jam të luftu me tjerë, hajtë. Në sultë vërë komunë, jetë 300. Gigi, me! E një i dekën të majtë, rrujo. Nimi gurëzë, ale do... Nimi gurëzë, ta, a një vetër? Dënë është. Nga për nimi gurëzë, shku me që atje. I pa mërë e dëmi, i kam janë nimi. Hec, ej, më kini lonë shumë vetën! Rruje, dërri. Njerë për para? Me, që të pjesën e valit, nonën e majtë duhet me thuj. Na, natën. Që to? O, me, a në dhejtë kanë zëjtë zatë dëmë tja komorë. Qitë mi një dhe 5 pakete, se zinë zanë. Qitë që të ideje shtu shkrejtë. Ku je ka i shërë, Gjash? A, beso... Ho, mi, a, da. E, s'po vjenë shi. S'po vjenë shi, ku ma thesë, që janisi. Janisi, shi! O, janisi! Vena, bjen. A i një goti? Hajde. Apet, njëti në vena. Që? Mrapa. A ishim shku apet se pat farm shumë që atje. Njëri! Kona i sen është. Hajde, bërë për fleshtje ka i bjen. Jem duhet me shku që atë kodrë me borë. Me kërë! Kam jen. Uj, kom e në. Eki! Bravo, Eki! Eki myt! Rune kjerin, se nadel, rune kjerin. Du! Mrej në nker, rej. Mrej në nker. A jam uron? Krejt, mate! Fu mirë jam. Nështë të jetë zami. Jo, nuk i thejet. Endrej, jo, ka të me dojnë. Del! Shko, që kalosh, ju shko, një gëm. Njena për njeve. Hajt. Dead është. Tulla? Mrena, ku mi t'ker. Qysh? Me, se e pa qelë. Full gear jam me! Dead, merja kaloshin! Am pështën. Sway. Shko, merja. Merja kaloshin, merja! Qyrë. Nik. Po zote. Po ha, du t'jem shpejt, bre! Oh, kur një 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 një
Po ta vazhdojnë me dola, po kupton. Pas mundi me ordi qysha. Kur gjojnë qatër. Dejnë, dujem live. Trim, nisë të tjilë me mundi orë, më bënë. Hati, hati, djem, hati. Me kapë, që një qatër me kapë. Po, trim, o gjarë gomë të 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 ju kësi një të shku, ej. A dhe bëna? Po, mëna. Je, ka mërë, trim. Po, trim, ose më nëmi mërë krejtë, mërë vishë diska dhe i po bërë. Po, vesh mërë anë, anë të të Iko. Si, si! Beka! Që? Pa. Ta të qipë, gjazë mata e... Po s'na e din bazë, Nik, po s'na e din bazë, Nik! Jam të luftu me dikan. Face mask, a kësit mira kam dardi. O, oh, shuj se i pruna! You are so bad, man. Fishin skrapa, ej! Djem, duhet më nëjshë pak. Nëjshë, nëjshë. Nëjshë, më duhet. Ejken. Let's go. Banëm, që e dy tani, banëm. Që e dy, banëm, sara. Nuk shumë kënë të luftua. Dy nuk ishit në altas poshte, ma? Ja, hajtë për burë se s'ka lidhë, që tash, kur të shkrijet me tali i qesim. E gare ka bëna? U, njerës dekun, azmat, djem. Usuhet, kush? Njeri, për mi. Dhe ndush, azmat që këtu i dekun. Semi, gjigji. Ja ka bëna e gare. Porra, Tomi, Semi! Me, që, që? Që, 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 ja morë, ja morë. Shpartë të amë. Shpartë të amë. Që vishë për ja morë shtë i lutin. Oh, full. Aiii. Kjo të është anë një abon. Po ka në avina një njëra. Dardia, po merë do metal bënë një double door edhe një cut. A dhe dardo. Do metal furnon se do në DC. Së pas kem shumë. Djaka të shku, e, djaka të shku lutin. Hadë po shkojmë gjatë tje. Wolfi, Wolfi. Duhet... Nikom, duhet me nalë një farë komandë... Jemi boss! Po më manë shumë. Jemi boss. Ja, tash. Po s'mu i mja marë. A boss, që pat? Që pat? Ma... A më bush, ej. Pesho. Edhe një është, ha? Po në lukë jo. Një plëm, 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 një full gear ki një, ika, u të rega se s'kom plu ma asila. O, gjosë, që shtu? Nuk ka shumë da. Da, tip se myte, ma. O, trim, tre plu ma e të shova, vesh mu ka këty, tre plu ma të shot pika e. I në një, ma. I lakë jam të higë, ba. Dhe, drash. O, dardi! O, falet, myta! Jo, e myta, Donald. Sa më shpe? Deka, deka, deka. O, dhe dardi, qështë... O, nuk e di ta brabur. Ish pak, shuj. Që shu gjendja? Shuj. Ma u iki! Ma u iki myti! O, ta shif shanonin e ujkut! A, s'kom beda. E, që dek! E myta? O, të kalash, e kom, të kalash, e kom. Trim që të... Trim që të spikin, trim. Kalo, bida, mani.
Uj, shola si shku të lut jam trim, vici shola si shku të lut jam. Nuk ka më gjerë, pa arës janë e, në fena. E, mytë? Shuj! Kusë që kjo Semi? Semi me kajtë, asmati kajtë. Shuj! Dhe dësh? Bravo! A dhe vetjem me një lukë. Mora, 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 Bono, e ka rrën kjetë për më. Oj, ku morë, dy inventoria, tri, full! Dhe tja. Hadë bono me mu, hadë. Kusë këtë, kusë këtë? Semi! One, one. Do vot 15 semi o mejdi kom. Bo vre mejdi me. Me arroge i vat. Mo jem ka i mush i bok sa t'di kusho shka i harxion. Me em... Se di me em nga të t'i pistol, rruj, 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 rruj. Kështu vazhdoj aventura dhe për 2 orë tjera, thjesht jemi knaq, shpresoj që ju ka pëlqyer, mos harroni të bëni like, shihemi video tjera.